Rënja nga balkoni i ka kushtuar jetën infermierit 60 vjeçar Siri Runaj, i njohur edhe si këngëtar polifonik në qytetin e Fierit. Mëngjesin e kësaj të shtune, 60 vjeçari ra në rrethana të paqarta nga balkoni i katit të 7 të banesës, duke gjetur vdekjen e menjëhershme. Në deklaratën për shtyp, policia shpreh dyshimet se Runaj ka rënë nga kati 7 i pallatit, duke mos përjashtuar versionin se ai mund të jetë hedhur qëllimisht për tu vetë vrarë. Mësohet se Runaj jetonte me bashkëshortën në banesën e lagjen Konferenca e Pezës. Pak kohë më parë 60 vjeçari është nënshtruar një operacioni pasi vuante nga një sëmundje e rëndë. Besohet se sëmundja mund të ketë rënduar gjendjen psikologjike të 60 vjeçarit dhe mund ta ketë detyruar të ndërmarrë dhe aktin ekstrem. Siri Runaj njihej si një njerëz respektuar dhe me kontribute të shumta për komunitetin ku jetonte. Ai ushtronte profesionin e infermierit në spitalin e Fierit prej shumë vitesh, ndërsa ishte edhe kryetari Kuqit të Kuq. Siri Runaj ishte edhe tepër aktiv në aktivitetet kulturore të qytetit, pasi kishte pasion polifonin dhe merrte pjesë në festivale të ndryshme folklorike. Në profilin e tij në Facebook shihen edhe foto nga pjesëmarrja e 60 vjeçarit në festivalin folklorik të polifonisë.